Surja El-Inshiqaq, e zbritur në Mekë, ajete 25. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Idha as-sama'u inshaqqat. Kur të pëlcet qielli. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. T'i bindet urdhrit të Zotit të vet, ashtu i takoi. Wa idha al-ardu muddat. Dhe kur toka të shtrihet në gjerësinë e saj. Wa alqat ma fiha wa takhallat. E të nxjerrë çka ka brenda e të çlirohet. Wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Dhe t'i bindet Zotit të saj, ashtu i takoi. Ja ejuhel insanu inneke kadihun ila rabbike kadhan fe mulaqih. O ti njeri, vërtet ti përpiqesh me një përpjekje të madhe që çon te Zoti yt, e atë përpjekje do ta gjesh. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminih. E për sa i përket atij që libri i vet i jepet nga e djathta. Fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Ai do të llogaritet me një llogari të lehtë. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Do të kthehet te familja e vet i gëzuar. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih. E për sa i përket atij që libri i vet i jepet pas shpinës. Fa sawfa yad'u thubura. Ai do t'i ndjellë vetes shkatërrim. Wa yasla sa'ira. Dhe do të hyjë në zjarr të ndezur fort. Innahu kana fi ahlihi masrura. Ai ka qenë i gëzuar në familjen e vet. Innahu dhanna an lan yahur. Dhe ka menduar se nuk ka për t'u kthyer. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Po, se vërtet Zoti i tij gjithnjë e ka parë atë. Fala uqsimu bish-shafaq. Betohem në kuqërrimin e horizontit pas perëndimit. Wal-layli wa ma wasaq. Dhe në natën dhe çka ajo tubon. Wal-qamari idha ittasaq. Dhe në hënën kur ajo është e plotë. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Ju patjetër do të përjetoni gjendje pas gjendjeje. Fama lahum la yu'minun. E çka kanë ata që nuk besojnë? Wa idha quri'a alayhimul Qur'anu la yasjudun. Dhe kur u lexohet atyre Kur'ani nuk përulen. Balil ladhina kafaru yukadhibun. Përkundrazi, ata që nuk besuan edhe përgënjeshtrojnë. Wallahu a'lamu bima yu'un. E Allahu e di më së miri se çka mbajnë fshehtë ata. Fabashshirhum bi'adhabin alim. Lajmëroji pra me një dënim të dhembshëm. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati lahum ajrun ghayru mamnun. Me përjashtim të atyre që besuan e bënë vepra të mira, të cilët kanë shpërblim të vazhdueshëm.